në Drenicë, sot për 90 minuta, thash jeni vetëm 16 vjeçar. Sa e lumtur për këtë besim që të është dhënë, dhe po besoj të portierat është një rekord në Super League. 16 vjeçar, nuk e dija ka posë portier që ka debutu. Futbolist po, se e folim para misionit. Përveç Visorit që ka lute Prishtina. Visar Bekaj, po, Visar ka qenë më i ri se jo. Ka qenë 16 vjeç që dhaj. A, 16 vjeç, okej. Qenë ka një rekord? Ka qenë nga si, pasi kom deputu në shpinë time, aty ku im rrit, para shikuzve të mi, edhe ka qenë me të vërtet një emocion i madh, pasi ka qenë ndeshja ime po në Super League, dhe për këtë kisha dosht mi falenderu Spori Krysin e klubit, drejtorin sportiv të Holanda Joki, i cili ka insistu me qenë pjesë e klubit vazhdimisht, edhe në fund bashkëtorët cilët më kanë nimu shumë që me qenë kjo lojë sa më e lehtë për mu. E mos shumë të është merite juaj edhe pune juaj, angazhimi juaj. Kështu që të lumt. Ajo dihet, falim të Lumnica, një koment për Gjoka, një cili si 16 vjeçar e ruajti të pamposhtur sot portën e skuadrës. Gjoka u bom modest kur tha kum pas emocione para tifozëve të mi, sepse nga trajnerat që kanë servit me to, thuhet që ky s'ka fare emocione në lojë. Edhe është specifike një 16 vjeçari se si nuk ka fare presion edhe është gjak ftoft, edhe kjo është një veti shtesë që e ka një specialitet i kopën atë të kujtojmë Kosovën atë garën në Itali është gjithsesi. Me 16 vjet më mbrojt në Super League natyrisht që është rendiment i mirë, është arritje e mirë, por është edhe potencial që me kanë portieri së ardhmes. Mos harojmë që Gjoka ka performancë të mirë edhe në kombëtarën e Kosovës, një jetë i vlerësuar atu, ka qenë i ftuar vazhdimisht në zinxhirin në gjenerata dhe është portieri i evidentum. Do thotë nuk është risi për mua fare që sot ky debuton me këtë moshë, por uroj që sa më shpejt të kontaktoj edhe pse jo të ketë një karirë ndritshme e ta shfrytëzoj moshën 17-18 vjeçare që dal në një klub dhe në një ligë me kompetitive sa Superliga. Arlind, Gjokaj i ftoht në ndeshje po pozitiv dhe i ngrohtë në rezultate të skuadrës e ti, si e komenton? Mendoj që për një portier është ëndër me debutun këtu moshë kaq të re, por për më tepër që mbajti portën e paprekur. Për portierët qëllimi kryesor është mos më pranu gol, dhe sot besoj që e ka arritë qëllimin, sa i përket rekordit, ka pas portier të rinj që kanë luajt, por kur ka qenë në krizë për shembull ekipet në të kaluarën, ka qenë rasti i Fernikelit, Hajvalis, ekipeve tjera që janë dorëzuar gjatë rrugës për shkak të probleme financiare dhe kanë luajt juniort. Por të